Aq ka kemi drejta ta ne e thomi, pa rezerv, kjo fes ka lidhe me neve fare. Kjo fes nuk ka lidhe shumë i vogël, a shaj që ka angazhohet me festu vitin e ri. A shumë i vogël para islamit për foli, para qerve sa të kishe në qef më rritë rritu, nuk nal kushi. Po për ja shpigoj një di fjallë. Si duni, i nxizoni, si duni, si nxizoni. Për në gjami ma mirë, asë për jashtë, apak, të rritë mirë mi vesh. Kjo fes të shka ashtë para këtë ditave, emrin e ka Bozhiç. Fjalla Bozhiç është emër zvogëlues në gramatikë prej fjalës bog. Do të thotë Allah i vogël. Ditë lindja Allah i të vogël. Hiç më shumë të mençurit duhet me shpjeguar se s'ke punë këtu. Kjo atel i rrimës i cili si ta prakësh djeg. Si dush më djeg kur do? Shka po për dalë ky vodi për përçosin e lart, bën në fingjill, s'ka problem. Bozhiç Allah i vogël. Ka lindë këtë ditë. Ati Allah i në vogële një fatë modhe. Ma shumë zduhet njerit menqër me i kalzu. Qetri terminë, Krisht lindja, emnin asjakinia, ka lind Kristi, dhe me thasë të isa ka lind. Ka lind Krisht lindja, gjalizotit ka lind. A kështu është feja jona, a me që si punë në hala mirëm ja. Në bosë në agje thanë se kanë thonë baba dimnin në vek. Hajde, dajë piktu, nana dimnë, asë baba dimnë, së njofim kur gjo. Kejtë tharë kuku, sa keqë. A kritikohet babadimni. E babadimni shka, o gjaliri, ti shka i në gjamisët. Babadimni a Shën Nikola. Shën Nikola, si thojnë maqedonisht, Sveti Nikola. Në cëllën feja i e pra? Si pas saj, pra, të më falni. Si pas saj dhe dilën u duni me shku dikon, pra. Ato shka shkojnë dilën a shpire, vetë janë Sveti Nikolës. A ti si e i Sveti Nikolës. Babadimni a Sveti Nikola. Do me thonë ash adet i ative njerëzve shka si janë fejën tone. E po bura të më falni. E bolë në mo me trujet për i zatë zotit, bolë në mo me ato elementet e përgastat ative, ose të mirat ndarshme për veti, për ato, bolë, data e vitit ri, tijretit, kalendarit islam, është me të parin Muharram të mujve hanës, a dit e knashmin më njërën ton, ative si ju hinu dhe i që ka bubojmë na, apo angazhot dikush për bajramin e madhë për ative shkas janë musliman për i zatë zotit, apo angazhot dikush për kurban bajramin për i zatë zotit, paj neve, ne edhe përna thojnë se edhe në haqillëk kur përshkojmë, pëse e kemi kurban bajrami shumë të madhë, në haqillëk kur përshkojmë, të më falni prapë për thama me artë të më falni. Edhe haqillëve janë munu me ju thonë, e, ajde, këshire ti ajde pak një kaqore, mësë pofoldi kur është dhe një laf piktive helbet me dikan ajde. E ho, edhe terin që këtë hal janë munu me në thonë për prejzat zotit, për qëkonin haqë ajde, këshire hoxën helbet mësë pëtakohet me dikan mësë pofoldi një laf ajde. Edhe në afat, apo? Festën e qative për festojmë vitin e rishti. Festën e qative njerëzve për festojmë. E po, që ta shë do e kanë rejnin me pidojë, qish me ka përcibe, bashpa hiqa? Bashashtu me ka përcija? A di qish ka përcajsh? Si për skajt vorëve? Sigur për skajt vorëve? Ta shabdek, për skajt vorëve qish ka përcajsh? Ta shabdek, kallo, kërgjo, kërku? Kam shumë shka me thonë. Të më falmi, kjo vazhdojnë për 8 marsin. Kjo vazhdojnë për 8 marsin, që edhe janë shumë ngatë. Edhe atë kanë shpik njerëzit komercialista. Edhe komercialistat e gjemve, popullit tonë janë angazhu maksimalisht. Din gjarje për javë të regojnë shka pëndodhë me 8 marsin. Muso abitni, ne imi musliman. Muso abitni, din gjarje për ju ka zhë, shka pëndodhë me 8 marsin. Njoni për ka duqanin e luleve, shatë lullet plastikës, nejlonit. Edhe ai për një me i ka ati hi e mu angazhu me bodi shka në ditit për para. Që shka banaj? O ti kam 5.000 lullë në duqan, ka 5 mark, ka bojnë 5.000 mark. O 5.000 mark reklamën për 8 marsin. Shkojnë 20.000 graj, blenjë ka 5 mark, lullë në 100.000 mark ishtë në gjep. Kur gjohës për ndodhë që tërsa, në gratët tonë, a i marrë të lullë në lullët hesin, një rund tish, një rund fare, bojnë në për kumanovë. Edhe kur gjohës bojnë që tërsa, njoni i ka marrë 100.000 mark i ka shtë në gjep i lulleve, gratë e qerve ka nesë në për shetë. Kur gjojë që tërsen hiq, edhe një, kjo një, i diti, e thonë, unë e shkoj për të atë marsin e rezervoj, domi jë në A. Edhe ati salën e domit jë në A, e zonë 5.000 markë për atë natë. E në regull dhe, dimi gra, shkojnë e festojnë vidinëri, ka lëtë markë e arëgjojnë ati, bojnë, 20.000 markë. Edhe a, i ka lënë 5.000 markë, i ka morë 15.000 i ka shtinë qepë. Aja, qa që meshëm që i qa shë budalë, kur gjojë që tërsen sa të ndodhë hiqë? E po mirë me bura, po freskoni për i zatë zotit pak shimë në shka po ndodhë kolla juve. A kej njerëzit na, a bash jemi tren, cëlla lokomotiv me nxesin qaja në ngreja.
Sa të leta, thu jemi na mo, bolni me të huja gjëmatin dërshëm. Këthen ju tonës, këthen ju tonës e në tonën jemi të lumëtur, në të hujën kemi me humë gjithmonë.